Ky është kronika e fundit, shpjegojmë tani klan Macedonia.mk për të marrë vesh më shumë dhe për të folur edhe për ngjarjen që na ka tronditur mbrëmgjithve sepse Shkupi u shndrua në një skenë krimi dhe nga një përleshje armatosur në qarshi të Shkupit ka rezultuar 2 viktima dhe 2 të plagosur. Jo zyrtarisht njëri i plagosur gjithashtu ka ndruar jetë. Pra një përplasje armatosur mësohet të ketë ndodhur mbrëmjen e djeshme në orën 21 në qarshi të Shkupit të Maqedonisë së Veriut. Si pasoj, 2 persona kanë mbetur të vrarë dhe 2 të tjerë të plagosur. Raportohet se jetën në këtë sulme ka humbur personi me nofkën Zhilla, me iniciale JK. Si pas informacioneve nga mediat vendase, mësohet se vrasja ka ndodhur pra rrethorës 21, e si që pohojnë dëshmitarët okular pran kafenes, kanë mbetur të vrarë 2 persona, të cilët kanë qenë persona të njohur në botën e krimit. Ministria për punë të brendshme ka konfirmuar incidentin armatosur në qarshi të Shkupit. Si pas saj, në vend gjarje kanë mbetur të vrarë 2 persona dhe të lënduarit janë dërguar në spital për kurim. Pra më 6 mars të 2023-shit në orën 20:11 në SPB Shkup është denoncuar se në një objekt hotelierik në Shkup disa persona kanë shtën me armë ndaj JK dhe EI të cilët kanë ndërruar jetë në vend gjarje, si dhe AT i cili ka marrë lëndime dhe është dërguar në spital për t'i dhënë ndihmë mjekësore, po merren masa për zbardhjen e rastit kanë thënë nga MPB-ja. Dhe kjo ngjarje pastaj vazhdon pasi vetura e vrasësve është gjetur e djegur. Në kërkim janë institucionet edhe të bashkëpunëtorëve të tjerë ndoshta që kanë ndihmuar këtë krim. Pra gjendet e djegur vetura Audi 6 me të cilën 4 vrasësit e 3 fisht kësaj radhe sepse ju thash që vrasja e 3 nuk është zyrtarizuar. Arritën të ikin nga vendi i krimit, konkretisht nga lokali Shisha Bar, ku mbeti i vrarë në vend gjarje jeton Kriva Njeka dhe Enes Iseni, ndërsa në spital ndroi jetë dhe Tahla Ali, kamarieri lokalit. Au, gjyna. Targa e veturës nga burime policore ishin targa të falsifikuara, ndërsa veturës i është vënë flaka në afërsi të Unazës së Shkupit. Sigurisht, thonë, vrasësit kanë pasur bashkëpunëtorë të tjerë, të cilët i kanë ndihmuar në ikje pasi e kanë djegur veturën. Ndryshe pra ekzekutimi ka ndodhur rrethorës 8:30 si shkruan artikulli 4 vrasësit të maskuar dhe të armatosur edhe me Kalashnikov kanë hyrë në Shisha Bar në qarshin e Shkupit, janë drejtuar drejt Kriva Njekës dhe Isenit, ndërsa plumbat e kanë kapur dhe kamarierin pra të riun Tahla Ali. Ministria për punë të brendshme ka konfirmuar incidentin armatosur në qarshi të Shkupit e në vend gjarje pra kanë mbetur 2 të vrarë dhe njëri, sipas informatave jo zyrtare, ka ndruar jetë në spital. E prokurori publik kujdestar së bashku me ekipet hetimore policore kryen mbrëm këqyrje në vend gjarje në një objekt hotelerik. Pra, ata kanë thënë kështu, sipas informacione fillestare, disa personat maskuar me armë zjarri kanë qëlluar në drejtim të 2 personave të cilët kanë gjetur vdekje në vend, dërsa i plagosur i është dërguar në spital. Gjurmët janë fiksuar në vendngjarje dhe prokurori publik lëshoi të gjitha urdhrat dhe udhëzimet e nevojshme për sigurimin e provave që do të ndihmojnë në zbardhjen e ngjarjes dhe zbulimin e identitetit të autorëve. Do thonë, ende nuk janë zënë 4 vrasësit, të cilët kanë shtën mbrëm në qarshin e Shkupit dhe kanë vrarë 3 persona, 2 target pra të njohur në botën e krimit si pas medjave dhe i treti kamarieri ka vdekur rastësisht nga lëndimet e marra, si që tham nga arma e zjarit që përshkruhet gjithashtu si Kalashnikov. Të njëjtit kanë qënë, pre agresorët kanë qënë të maskuar dhe kanë hyrë me paramendim për të bëgë të vrasje. Se qa bëhet, pse bëhet. Kjo ndodhi mbrëm në Shkup, e shohim si është gjuar bota për këtë 7 mars. Shkatëruese në 1 në 4 fëmijë në BE në rrezik nga varfëria, thot Save the Children, është titulli i parë. Numri i fëmijëve në prag të varfërisë në Bashkimin Evropian u rrit me 200.000 në vitin 2021 për të arritur në 19.6 milion sipas Save the Children. Një raport i OEQ-s i publikuar të martën thotë se 1 në 4 fëmijë në BE ishte në prag të varfërisë
dhe përjashtimit social në fund të 2021-shit për shkak të një kombinimi faktorësh, duke përfshirë koston e jetesës, krizën klimatike dhe pandemin. Barazia gjinore është ende 300 vjet larg, thot sekretari përgjithshëm i OKB-s. Në praktët e të Marsit tani, hajqojmë. Progresi global për të drejtat e grave, po është duket parasyve tanë, ka paralajmëruar sekretari përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres, duke thënë se do të duhen edhe 3 shekuj për të arritur. Barazia gjinore po largohet më shumë. Aktualisht, UN Women e vendosi atë 300 vite larg. Tha Guterres në një fjalim të asamblesë përgjithshme për para ditës ndërkombëtare të gruas më 8 mars, ndërsa nisi 2 javë diskutime të udhëhequra nga Komisioni për statusin e grave. Të drejtat e grave po abuzohen, kërcnohen dhe shkelen në mbambotën, shtoi ai, teksa përmendi një serë krizash, vdekshmërinë e nënave, vajzat e dëbuara nga shkolla, grave që mohohet puna dhe vajzat që detyrohen të martohen në moshë të hershme. Lajmi radhës, ministri i jashtëm i Kinës paralajmëron potencialin për konflikt me SBA-n dhe vlerëson lidhjet me Rusinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kina po shkojnë drejt një konflikti të pashmangshëm nëse Washingtoni nuk ndryshon qasjen e tij, ka thënë ministri i jashtëm i ri i Kinës në një konferencë për shtyp në të cilën ai mbrojti marrëdhëniet e vendit me Rusinë. Qin Gang përshkoi agjendën e politikës së jashtme të Kinës për vitet e ardhshme, duke paraqitur Kinën dhe marrëdhëniet e saj me Rusinë si një fener fuqie dhe stabiliteti, ndërsa SBA dhe alatet e saj si burim tensioni dhe konflikti. Dhe lajmi i fundit, Franca në tension, punonjësit e transportit nisin grevat. Pra Franca do të përballet me protesta në rrugë dhe konflikte këtë të martë, ndërsa punonjësit e transportit dhe stafi i rafinerisë do të nisin grevat mbi planin e Emmanuel Macron për të rritur moshën e pensionit në 64 vjeç. Për të 6-ën herë që nga fillimi i vitit, sindikatet kanë organizuar një ditë greve dhe demonstrata shkombëtare. Greva pritet të jetë më e madhe dhe të zgjasë më gjatë pasi sindikatat e hekurudhave kërkuan grevat vazhdueshme dhe të hapura, të cilat mund të prekin të gjithë trenat kombëtar si dhe linjat ndërkombëtare përfshirë Eurostar.